E kemi dëgju Lana Del Rey në një nga performancat e saj në një prej festivaleve më të mëdha në botë, ndërka që me që të dashur në këtë pjesë do të lidhemi direkt me Besim Aliun, parashikues i motit në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës, me të flasim për ngritjen e temperaturave gjatë kësaj jave në vend. A do të vazhdojmë të jemi ende në valjen e nxehtit afrikan, si do të jenë ditët vijuese në vend dhe shumë çka do të kuptojmë nga një prej personave më kompetenca i përket kësaj fushe, Besim Aliu, besoj e kemi tani më në lidhje direkte. Mirë më nxez, u tri Besim. Mirë më nxez, e për ju dhe shikuesit e kanë Kosovës. Dua fillimisht t'ju falenderoj nga zemra që gjithmonë jeni afër emisionit të mëngjesit dhe afër gjithë shtetarve të Kosovës të informoni sakt çdoherë për parashikimin e motit në vend. Falenderoj nga ju. Dua që për fillimisht ku ndodhen, jeni në zonën tuaj, në habitatin tuaj, aty në teren ku gjithmonë edhe besoj shumis në kohë se kaloni aty. Po, jemi direkt nga stacioni meteorologjik i Perizojit, dhe më thonë nga vend moqit, ku i kemi instrumentet, e shpëndora në pika, si pas regullove të organizatës gotënore të meteorologjisë, dhe nga këtu instrumentet në mërme të dhenat të përdiqme. Dhe ato pasaj i bëjmë i analizojmë, dhe të të bëjmë edhe botime nga këtu dhena vjetarët e meteorologjik që i bëjmë për gjithë vit. Pasaj neve këtu dhena na duen shumë edhe për shumë të më thonë fusha tjera jetës. Pa dyshem, pa dyshem. Atëherë, si do tjetë kjo javë në vendit tonë, si është situata për gjithshme hidrometeorologjike? Po, kjo javë do tjetë me kushtet të qëndrushme meteorologjike, pasi që vendi ynë është në ndikimin e këtyre masave të nxehta të ajrit, me origjinë jugore dhe përveç saj, është prezent edhe anticiklon afrikan, i cili do tjetë i qëndrushëm për shumë ditë ardhshme, kështu që gjatë ditëve në vijim do të kemi vetëm rrezë dielli, pak vranësira kryesisht në relievin malor, por që në vitet të ulta dhe mesatare parashihen vetëm rrezë dielli, parashihen ndikon deri të premtën të kemi rreth 60 orë me diell, do të thotë do të kemi shumë orë me diell, izolacioni, dhe indeksi UV do të jetë shumë i lartë, prandaj këshillat e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik duhet të respektohet, sidomos një shtresë e popullatës që kanë sëmundje kronike. Pra pjesa më e ndihshme. Temperaturat maksimale do të lëvizin deri në 37 gradë Celsius, minimale 14 deri në 19, kurse maksimale nga 27 deri në 37 gradë Celsius. Temperatura gojja e lartë apo jo këto maksimalet? E lartë. E thash janë temperatura të lartë apo jo? Po jo, temperatura nuk janë asë edhe të larta, ne edhe në qershor patëm temperaturë 37 gradë, edhe 38 patëm në qershor, ato kanë qenë pak sa të larta, kurse muaj korek edhe muaj gusht, ne edhim se janë temperatura të cilat janë temperaturat më të larta gjatë gjithë vitit, dhe në të të maksimumet që nëhen në muaj korek dhe në muaj gusht. Dhe këto temperatura sigurisht se janë shumë të mirë se ordëra për bëqit ose për përmeret e cilat të kanë filluar fushatën e koreshires. Duhet kemi kujdes të madhë, pasi që ta kursejm ujin, për shkak se kjo muaj do tjetë me deficit e reshjeve. Do tëtë nuk do të kemi reshje si kur kemi posër më herët. Presionet atmosferik është 1.600 milibar, lakshtin e relativit të orit për momentin e kemi 70%, karën pak, kurse dukshmërin horizontale e kemi 15 km. Erë do të kemi dhe timer të ndryshme, por ju përëndimi dhe veri përëndimi ndoshta dhe t'jenë më prezent, por që nuk do t'kemi era të përqishme, ato dhe t'jenë të leta dheri me satavë. E kemi fillu korikon me një matë gogja dinamik, kemi pas breshër, era të forta, breze djeli, temperaturat të ljarta, a do t'vazhdoj kështu muaj korik? Si parashihet? Po, muaj korik dhe t'jetë pak sa ma i veçan për shkak të deficitit e reshjeve dhe numit të madhë të ditve me temperatura në bi 33-34 gradë Celsius, por që maksimumet parashien dikun 37-38, ndoshtë edhe 39, sepse kemi të regjistruar këtë temperaturë më të lartë 39 gradë në vitin 2006, por që këtë temperatura janë tashë normale për muajin që jemi. Për dalim për i venit tonë, Macedonia dhe të ketë temperatura dhe erin 20 gradë Celsius,
Shqipëria deri në 23 gradë Celsius. Via Bregdetare do të qëndroj temperatura diku nga 36 deri në 21 gradë Celsius, kurse pjesët e tjera do të kenë temperatura 32 deri në 23 gradë Celsius. Kryesisht jugu i Shqipërisë do të jetë me temperatura më të larta, kurse mali i Zi do të ketë temperatura afërsisht të ngjashme, përveç minimalit që do të kemi pak sa më të ulta në Kosovë, maksimalit do të jenë afërsisht të ngjashme me ato të territorit tonë. Pra do thotë, ne dhe mali i Zi qëndrojmë me temperatura të njëjta, por njëkohësisht ta themi më të mira apo më të përballueshme, me qenë se janë më të ulta se sa vende të tjera të rajonit. Po, sigurisht, ne falë orografi që kemi këto, dhe më thotë, lartësit të mbidetare të ndryshushme që kemi nga Gjeravica 2656 metra deri në Vërmis kosh 270 metra lartësia mbidetare, dhe më thotë, falë edhe relevit malor që kemi, dhe më thotë, dikone rrëth 50% të Kosovës përshien nga molet, e kemi këtë freski me këtë temperatura pak sa më të orë, të ankrasi me shtetin Macedon dhe Shqipërin. To, dhe më thotë, e kemi një begati të cilën duhet ta ruajmë. Ndërkohë, temperatura të tilla, pak a shumë dhe një mot i ndryshushëm, një mot gogja dinamik, kam bizotruar edhe në vendet të tjera të Evropës dhe nga andej vinë lajmet që të bëjmë migati, sepse por i kthehen temperaturat e larta dhe ekstreme në Evropë. Sa mund themi që mund jetë një lajmi sakt që pra temperaturat ekstreme do të rikthehen përsëri në përgjithësi në Evropë? Po, sigurisht, ne gjithmonë parashikimi të bojmë normal që e shërbim edhe me të dhenat të vendve fqinje, por ne fokusumi më shumë në Kosovë. Ne nuk jemi dëmë të distancuar, ta thamë, nga shtetet fqinje, kemi temperaturat ta përsisht të ngjashme, por ta shpallë kësaj begatije që kemi të lores, kemi një peski pak më të mirë se sa vendet tjera, po ashtu është, është vë një alarm, të jemi në ngjyrën jo të kuqe, po ngjyrën e verë, jo të kuqe ala, se të kuqe të janë temperaturat shumë ekstreme, jemi në ngjyrën e verë e gjithë Ballkanit, është në ngjyrën e verë për shkak të këtyre temperaturave të larta, sepse kjo anticiklon afrikan nuk ka përfshirë vetëm Kosovën, ka përfshirë gjithë Ballkanin, por edhe vendet më gjatë, nga Perëndimi, nga vendet nga Slovenia që kanë përfshirë pjesën veriore, pjesën jugore, perëndimore dhe do të thotë jemi përfshirë edhe ne. Por që ne tash temperaturat këto që janë 37 që po mendojmë i kemi parashikuar për këtë javë, nuk janë edhe as të larta, por numri i ditëve me temperatura të larta do të krijojë një ngjësi se do të jetë një javë ta quaj me vol, që nënkupton se do të jenë temperaturat të larta. A do t'jemi ende në valën e të nxehtit afrikan, a do vazhdojmë edhe më tutje? Po, sigurisht, ne jemi vetëm fillimin e muajit korrekt, kemi edhe muajin e gosht, po mundësi edhe në shtator, do kemi temperatura të larta, në mëngë ta muajt e verës, dhe ne zakonisht shënojmë temperatura 38-39 gradë Celsius, por që nuk do t'jetë të risi edhe në qëse prej termometrit dhe temperaturën 20 gradë Celsius, pasi që bazuar në statistika, ne e shumë se për çdo vit kemi rritje të temperaturave, nuk kemi ndonjë, po kemi ngrohen globale, që do të thotë se kemi vetëm rritje të temperaturave. Kështu që thashtu me shumë vlera të regjistruara mbi 33-34 gradë Celsius, do të krijojë një ngjësi ose të themi më mirë, do të ketë një mot në vapi, në zetë. Do të thotë, është pak sa më i veçantë për viteve tjera, sepse ne ku kemi nga njerë gushte jo fort të nxehta, por që statistika tregojnë se muaji gosht dhe muaji korrekt që jemi tani regjistrojnë temperaturat më të larta, maksimalet e temperaturave vjetore sillen në muajin korrekt dhe në muajin gosht. Por që edhe qershori nuk e la kësaj, se regjistrojnë temperatura deri në 38 gradë Celsius. Qofmi ne jemi këtu, parashikimet nuk mund skemi mundësi të bëjmë parashikime mbi një javë ose mbi 10 ditë, qofmi se si po lëvizin masat parë.
Të paktën për këtë 10 ditëshin sa është parashikuar, e din që Evropa, vendet ndryshme të Evropës, madje edhe për rreth, ka pas era të forta, të fuqishme, ka pas një kursisht breshër, i kemi përjetu pak edhe ne në vendin tonë, po fatmirësisht jo deri në atë mas, sepse jo tha që ndërsta ne qëndrojmë më mirë sa vendet të tjera. Por a pritet që gjatë këtyre ditëve të kemi edhe një era të forta në vend, apo rreshje të shiut apo të breshërit? Jo, thashë, ky anticiklon afrikan do të jetë i qëndrueshëm, por këto në temperatura, këto temperatura të larta. Në ditët vjem, do të thotë masi se ne thashë bëjmë parashikimin një javor, masi një javë ne bëjmë parashikimin pak të prapë parashikime të reja, por që në qoftë se kemi rreshe zakonisht në këto temperatura kaq të larta që kemi gjatë së javëve, ka mundësi normal që kemi edhe ne rreshe të breshës, por fatbarsisht rreshjet e breshjes po përfshin vetëm territoret e vogla, sikur se edhe vendeve të fshinje, për shkak të atyre konveksioneve të vranësirave të ashtuara nga kumulli i buse, të cilat përfshin një territor të me një vi 3-4 kilometra, ose me thonë 4 kilometra, 4 më shumë, bazë të statistikave që kemi, nuk ka pas do të thotë përfshirje të territoreve me do të thotë me sipërfaqe më të mëdha se 3 apo 4 kilometra katër. Me qenësi... E patëm vëndin e lezit me breshër, patkecësht, atë e ka bo dëmë, me sigur se detyria bëjësis ka dollë me një, me një mendim të çfarë kam bo, sa jem në të sasia dëmët, por që në vendet tjera në posën breshër, por më shumë ka posë qi, gjë që nuk ka bo dëmët të mëdha. Me qenë se jemi në këtë valjen e të nëzitit, Afrikan besoj që dhe indeksi ultraviolës nuk do tjetë i ullë, do tjetë i lartë apo jo? Po, e përmenë në këllim, thashe do të respektojme dhe në tëtë apelin e institutin për në kamë që nëzitit për vdekë, sepse indeksi u vëdë gjatë gjithë javës do tjetë në dritën e kuqe. Nga ora 10, dhere në ora 16, apo dhere në ora 17, mundësisht kemi në që ose kemi të obligushëm dalëmi në qytet, sepse në qytet arruva të përmenit. A tje do tjenë temperaturat më të larta në vendë urbone për shak të asfaltet dhe tukove të zi që egzistojnë në për qytete. A të do të të do të pionë kushte që të kemi temperatura më të larta se sa në vende ku kemi gjelbe më shumë. Kuptohet. Ato e do të të motje urbone të cilat të regojnë zakonisht temperaturat më të larta se sa ne që i raportojnë. Për shembull, themi dikush që është me automobil në për qytetin e Prishtinës, në orën 2 mund ta shef, në orën 14 mund ta shef në veturën e tij temperaturën 38, 39 edhe 40 edhe më shumë ndoshta, por e nuk është temperatura e ajrit, por është temperatura që krijohet vetë për shkak të asfaltit, për shkak të tubave të zi, sepse ne temperaturën e motme në këto shtëpiza, 2 metra mbi nivel tokës, motët në mënyrë profesionale temperatura e ajrit, e jo temperatura do të thotë e rrezëve të tjera. E qartë, e qartë. A mund të bëjmë shpejt dhe një krahasim me vitin e kaluar? E dim që të paktën këtë vit, bojqit nuk kanë vujtë si kurse viteve të kaluara? Ne kemi bënë një krahasim para një të një javë, këmë duket në televizionin e Kosovës, edhe kemi po se ndryshimi i temperaturës mesatare të qershorit që lan pas me qershorin e vitit 2023 është diku për 3.8 gradë Celsius. Do të thotë ky qershor ka qenë për 3.8 gradë Celsius më i lartë. Edhe ka pas ka regjistruar diku 2 fishin e insolacionit. Do të thotë kemi pasur 2 fish më shumë diell në këtë qershor se sa në qershorin që kemi lan pas dhe për këtë arsye edhe temperaturat mesatare janë regjistruar më të larta. E pas rreshje më shumë vitin e kaluar, kurse ky vit për momentin e kemi edhe 5 muaj të tjerë për të përfunduar vitin. Ne nuk mund dalmi tash me një pronësim dhe themi kaç kemi pas rreshje. Rreshje zakonisht motin pasi të vinë ato. Ne nuk mund të dimë sasinë e rreshjeve sepse orografia e Kosovës nuk na mundson që të kemi rreshje të njëjta. Përderisa në Ferizaj regjistrohen po e zëm 10 litra për metër katror, ka ndodhur Prishtinë në regjistruar 60 litra për metër katror. Me një gjatësi rreth 40 km, ose via e rrurë është edhe më pak, kemi pasur kësi ndryshime. Por ka ndodhur edhe kundërta. Kështu që sasi të rreshjeve nuk mund t'i parashikojmë në se sa ku me pas. Po ato pasi të vinë mund t'i regjistrojmë. Edhe dalim me një opinion.
Pra, muaj qershori vitit kaluar, ose të themi, sepse vera vetëm sa ka filluar, ka qenë fillimi, ka qenë shumë me temperatura më të ulta se sa qershori i këtij viti, sepse ne kemi hinë me 20 qershor në sinin e verës dhe kemi shumë ditë për ta përfunduar këtë. Ju faleminderit shumë për gjitha këto informacione, zotri Besim, dhe ju urojmë një ditë të mbarë, punë të palodhshme. Faleminderit nga ju, punë të mbarë.